ovoj pasionara teme, fakti ne znam, ali pasionara teme po prvu telefonu, pasionara teme po čarovno. Përshëndetje të gjithëve, mirë se u kthyt me një video të re. Unë jam Donra Krasniqi, që shumë njëni krejt, sot jena kthy me një video shumë interesante. Çfarë video interesante? Qëre, sot jena me një musafir shumë special. Kush ai specialiteti? E dini ju specialiteti YouTube-s? Kush është? Sta, 3, kamermana i goti për tranzicion. 3, 2... Mure babush! Koje babush jem? E kena bu transfer babushin të në pej shpis. Njej qysh mënësh me transferu paret pe OneFort për 0.02 sekunda. Sët, besoj që këtë tjene të dosh me dit qka bëbuhet fjollë të video e re. Sët, e kena një bashkëpunim me kartelën OneFort. Do me thonë, e kena një kartel Junior. Unë për vetë e kam kartel OneFort që këgja një ko edhe jem shumë i knast me ta. Mas forit du të me post prindi akontin. Në me thonë një prind dhëtë me post kartele me OneFort. Taj pe asojna mëndët me përësit për fëmine vetë. 7 dhe rinë 17 vjetë. Këtë kartel ne e kena përësit anikit. Prindi anikut e ka normal. Këtë familja ju njena të e përdur kartele OneFort. Hej, do me thonë nuk ka për momentin kartel matë mirë absolutisht heq. Unë përvejt jem shumë i knast. Këtë pagesat, qatë dhe që kam. Të tëna, gjithë shka i kryj veç me karte OneFort. Për që më porë, më mitë vyjt, në i shukët, në i sen, jashtë dikën pja që më porë, të sahuran, sekënd, qka për të ma mirë. E mire e kësoj, nëse ti e pa isë fëmin tënë me një kartel OneFort, atëherë, fëmija e dëmisi dollin 5 euro me njëherë në konta. Qka është e mire e kësoj, në pëse, se ti e dirigjën komplet fëmin tënë. Më nëshë do më do njën dy opcionin, fillimisht pajisit me kartel virtuale, tani pajisit me kartel fizike. Apo? Po. Për ndjeni është me post kartel tone? Mirë, se veqë i thëmë dënortit që me nja 5 erë dhe mi qëmë për 0.02 sekunda. 0.02 sekunda, babushi. Ta do që kemë tash, babushi, veqë mëndet me nalip telefon, më më thonë dënart, apo mi qënë dëpore, porët i vinë sekëndë, më thonë. Kë me konë të bledi diçka. Tjetra, besoj që jeni kitë qëtësumë se dhe nuk kanë qef mi avlonë fëmijëve të vetë pare në përdorë. Aty absolutisht është gjithë shka normale, pëse se si gjithë dhe prendë që dhe mu përkujdes. Po, mundësia e kësojnë është që nuk mundët fëmija me tërhek pare në ndonjë bankomat. Nuk është e mundshme me tërhek një fëmijë, dhe më thonë me kartel juniorit. Për juve tjerë që e keni kartelën ju junior, do me thonë që e kemë përtritur, atëherë, na mujna me të rejkë pare në gjdo dek të bankës, cëllën dhe që e shumë mujna me të rejkë, cëlla na të rejkë provizion vetëm njëra. Qka e njëra, do me thonë ti të rejkës disa? Ako ma mirë? Jo. Edhe me lip? Edhe me lip. Lidhësh? Lidhësh. Sko? Sko dhe. Ju se gjërej gjëllëve me përësit një kartelë të OneFort. Pse? O vëlloj edhe jeta me e letë buhet. Gjithë qka me e letë është me kartelën e OneFort. Babush, që kime thonë ti për OneFort? OneFort shumë i mire dhe sa një që më pëllqen të OneFort që vinë paret me njëre për 0.2 sekunda. Hej, edhe fëmija e kanë kuptu që paret vinë shpejt. Ta është babushit e kena njetë mja dërzu kartelën. Se në horë kartelë anikut, e kena njetë mja dërzu anikut kartelën. Aniku sët nuk ka limit, mëndët me shpezu sa dush. Aniku mëndët me bëtë qka dush, ku dhëtë me shku, na kena me qu. Thjesht ka me konë dita Anikut me kartelin OneFort. Anik, urime. OneFort falimderi që jeni me ni dhe që jeni ka shpejt. Në me thonë, për e zetim përshkujnë Anik, që do më të bu, maspori. Maspori? Shëmë të përberi ma i mirë në botë janë Gjermoni. Ja, tja, ja, jo të përberi ma i mirë qëmë. Të përberi ma i mirë, për dhe me shku Aniku. E din ku përberi ma i mirë? Ma Aniku është veç janë Gjermoni, nëse Gjermoni, në Gjermoni shkoj a mi prekja. Fati, për berber të mirë, nuk e kem problem. Pse se e kem ofër berberin ma të mirë në botë. Ku është? Hajde të shkojnë atë, veç ki mu knoqë. Ok.
Da, da, ti ke më bu fatë. Shkojna. E, babo, shna lështëvesh pak. A thën Zvicër në Gjermani ku dushëm. Ha? Që vizat në kanë hek, s'po na vynë me shku në Gjermani as kërka, babosh. Ha, pe po mire këtë i vekrit. Këtu jena të Alta Hair Salon. Ky është dërbiri më i mirë, ju në Evropë, po mbut, komplet. Që ma i këtë urën? S'tfur, ja, më stanin, se të rujti. Që të, babosh, i ki qjetit më të mira komplet në historinë botërore që a jenë. Qëre. Të hinë që të shmrena, Altini, Taunit edhe ata djemë tjirë me ty merën. Unë e babosh, të presë që të jashtë, që të. Kartelin e ki? Që ashtë, super. Kartelin e merë, e pagun, në që të jashtë presë. Qa të bëjsh pagjes mu, më vjenë këtu më zgabë, me shku në i ka tjetër. Okay. Që ashtë të, a kuptum? Hinë të këta djemë të morën dërë ty. Hajtë që më pëtë presë që të jashtë, babosh. Them babushi, mrena të qethet, na pe presën që të jashtë s'pi pengujnë atjenë dhe që kemi pengua ty në dhe kanë thonë punës tu i veç puna mori thu. Edhe jenë kështu se kështu jenë baba për kitë spërt, karte i le në vonë furit e kohë me vete, shënë e qka për për pagesa, ditë në mirë. Të të paguj me uafor. A më këpërni? Hajde më përstima. Shia babosh, hajde. Pa më dire të ola të ishë përberi, uafor në bërë, kërkon s'ku me ndru, dhe më sarë me morë kartele me uafor. Bukri, hajde. Tëm. Ha, Bob. Shkallove. Hirë valove. Qështë të dëkën këta djemë? Fërë një kishë, ka që e qëptë. Fërë ta? Pa, kështu me ndrë që të përberë. Përberi, maj furtë, më putë. Pa. A përshë, babush? Kërë së me ndrë kërkën tjetë? A përshë, kur të më gëjsh mu, qështë bjenë mirë? E me uonë fora, e këmi me pagesën? Pa, këmiva. E, mizën e posha të zi merë mesoshe me herë. A një ki ka vë pagesë. Qashtë? Tash, babush, ku për dëmë më të qu ty? Tashtë, jo, pakun. Jam me hungrën mesat. Ku përdo babush jam me shku me hungrë bëkti? Burger King. Burger King, ha? Pa. Hajde babush. Sa shkujna me Anikin Burger King? Valla po ma që mëllë i simpli shti në malë atëra. Që? Simpli shti në malë, po ma që mëllë që bëtë jep kartel me bëtë qatë dushën pri shti në malë. Babu, atëherë, bele atëherë nuk i këna po të vonë furin. Tash e kemë vonë furin, tash flok. Flok. Shkoja me kartel duon furit në shnet pas Burger King. Tash jena orë në venin ma të preferum të anikut Burger King. Kena me hongër Burger King. Apo ma qëta dhe mu dhe bëk? Ka më bërat më stanin. Ma pagu na? Me one for ta pagu. Falenderit. Po vesh e dhe që pa ta bëhen apruva të të sën pagu. E, a të të A vesh e kiti i kinë komonte. Ajde babosh. Hajde babush, jam. Ha? Pull. Hajde babush. Qa po të me përësi të po? Qa po të me morë? Për mua bëndi me një hamburger. Pagesën. Në shka përku pagesën. Me ma forë. Qëka jeti? King. Babo, shumë masi king të sëtë, shkojnë e pëta marë bukën. Dhe t'lë ty me të atjirë,
Arrëti, ti veç arrëti këtë. Ma bëhë që të pëndijesh? Shumë, më kam këngë. Që ka pëndijesh? Mi, këngë. Që shpeshen dhe këtë? Ke kalu sët? Shumë mirë, po këna me kalu edhe ma mirë. Me bëhë tane, që apë të qëfë me bëhë? Mas pore, mas e hojna bëk, më shkujna në gjangë, po blejna diçka në esen, tani shkujna bëjna diçka tjetër në esen. Edhem, që të në përlogje, dollim të rrë, që erën. Që është pëtë dohët, ty va bësh me pas të ndikë të marrë gjupare, sa për tush? Ma fej. A je i lumë tërë? Gjithë. Që kishe me thonë për dënatën? A dënarë të jëmë kënaqë që me uonë për më thonë që pore, veç që mu shë pore. Veç për paguja për janë mesoshe dënarë të jëtë ashtë e të anë për paguhat me njëherë. E kështë për dënarë të për gjithësi? Si me po të kortën? Pa kortë, kështë për gjithësi për dënarë të jëtë. Dënarë të kënaqë që me pore, qa mësë më më linë. Sa e dënë dënarë? 100. 100. Qëra më dhe në orti? Da! Qëra, kingi unë, për ty ushimet të nditën të sot, vesh i re, kënashu, edhe pëse si një nushëm s'ko lidhje, e meritan, ke punu shumë. Crispy. Crispy, që kështë e jeme, se që këtë zara, edhe pëse të njëjta, më në lojtë. Qëra, babushi jemë këto, s'kem që me publiku shime në për rjetët sociale. Shpekrujnë e sto edhe vazhdojnë në videas. Mashallah. Qa me dhonë? Zarrënë me bu like, subscribe dhe share. Qa është, edhe merë në kartelen. Edhe merë në kartelen, uan for edhe bënja të nartit. Follow në Instagram, TikTok, Facebook, Kate. Krejt, krejt, krejt. Vazhdojmë. Po bëshëm ki mush. Rasa e uan for e kak nasi. A përshë, ua, më fori. Po bësh? Këtë gjasë i shumë ja ke njës të më hargju përre? A që e ki më fori? E kom vëm fori, në vërtet, më përqëta që e kom vëm fori, më peti iso për hargjën ti. Që që është që ki vëm fori, e përshë iso për hargjën ti, se mësë t'i shkonë që i kjo në zdi që a kësha përbë. Ku pëtë me shkutash? Në gjamë të gjithë blidu dhe... Loja? Loja, për Right. A, ne babush jam, shkojnë atë tani të Jumbo edhe ku përna qëtë rruga. Shkojmë! Shkojmë! Tash me hongër, bukë në hongër, tash e në orë në Jumbo. Mjep kartelin Anikut edhe Aniku me bletë qatë koshef kjo. Nuk i dhja në lejojnë mrena me gjiru, që në lejojnë mirë, që së në lejojnë gjirujnë me telefon, të këshyrum tash qka që është tek. Ha? Të është të është. Të është të është. Apo gëzësht? Ba. Po? Po, po. Kartelin e koni i dvale, pështu që vazhdojna. Ka shardhëm gjambë dhe në mërë nërë, ale sensë në tonë. Ti këshyru më tash, pa bosh. Bo. Kena mje bua një ikut, kime kop një sen që dënë me bli. Tani edhe na një sen tjetër kena me morë, edhe ti kime zilë ose djathën ose të majtën. Cilën dhe me thonë të zesh, që qëllën që ato që këtë dërsh me bli, ta blejna. Që qëllën që ato, dëshë me morë që ato pëtojnë. Qyru me bli, na jalti, nuk shtu, për i me, ma një ljud rralti. Pse me përdejti pas ka këtë bazina. A po shtë në esenë të shumë pëllqenë? Ka dojë hajo së këna orë, që farë vëlloje. E di që është kje? Po, ti. Në është ama me shpak? Që është? Që në... Dë të me fri pak shti. Dë të me fri? Ojoj, vërë, dë... Për lecë. A se më kara o tu, pika shpia jute, e këm të është të shto, op! E të tu, pa këmë të shpia jute. Po, të... Rëzbja e për përinë. Jo, au! Kiso e një konta, apo si e nëmë, mas sësti s'ke burdi, qështë, edhe mas ju e më të uraf dënardu gjithë mund, hënë dëmë, pejf mi kërë më konë, i këm blejt të në kuën që ta. Më konë absolutisht shumë apo si e nëmë pejsh tyne. Të nguhen, komplet të nguhen si skateboard dhe këta jenë fingers skateboard. Jenë... Edhe sa më të ura ka ndodhë ty dënat? Unë pas di sajtë në nësë. Edhe dënat e njëti pas ka hodhë. Që është ndohën të? A hinë në komunikacion, në anek? Që komunikacioni?
2 Haide 3 2 1 Ce-a tot zi, da? Ce-a tot zi, da? Minigol Păr hajr Haide Ele 6 artii cu iki 3 2 1 Skip që orë ndryshë se me lonë këto të nditën cilët Ani 3 2 1 Ok Hajde, ani i gi 3 sekunda ku 3 2 1 Hajde, ok, frisbee me gjunaj Ta shkojnë në sektor tjetër, shkojnë asajde Hajde, kena kry sektorin, shkojnë tjetër, se do me na figa, një gjen minus, do me na qip Shtu i ki 3 sekunda, ku 4 artikuj mi mor 4 sene që shkojnë mor Hajde Hajde, ma shpejt, mer sene Hajde, ma shpejt, që s'ki vat Po në allo imet, bre Nja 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 Kate, më fore Ja, babush, dhe në kjesë Sa? Dhe në orte Qa ke bërë? Qa mas? Qas? Ja, notification, të Orë, transit, euro So porët me në paska gjutë Sa? Shumë Sa? Shumë Sa? Shumë Me tri numra Ku, ku, ja, ja Nishtë në 36 Sa është të diçka? A pe kryjnë e misionin sët? Po Pra, misionin sët e të kryjnë me sukses Anikën e a je i lumëtër? Po Po konë të berberi maj mirë në bot Ka shku ka ungër buk? E dhe? E, i kom blej një anikën Kam blej loja Po qeve që kje, ku mush kesja? U mush kesja, do me thonë Pajndere shumë që i kini këshur këtë video në telefon Mos arroni me bu like, subscribe dhe share Për kësi video tjera, shkruni në komente edhe shkëni gjithë mërë në kartelin e OneForit, aplikani aty, kalëzëni që ju ka qutë dë në orë të e kini popi kësaj video e një shku, fajndiri shumë, mos harroni për gjithë fmi që ja qilni akauntin, atëri fiton 5 euro fmija në kartelin e ti virtuale apo fizike. Mos harroni si për një me OneFort, letësot gjithë punë e mëndshme, anigo që më shkesja, kartelin e vete ko, ta shë edhe kur shkën ekskurzion, nëse ku do që shkën a një kovesht, në shkru në mesaj, dhe nartë qëmi që këtëspore edhe ne e qujna direkt. Pa ndire shumë që këshur këtë video në dërin fënd, qimi video në radhës. Tëmë tëmë!